Ha. Mysafire ne kemi gati, unë përdu pak me tre gu për organizatën Action for Health, dhe për në Kosovë, fokus kryesor e ka përmirësimin e shëndetit mirëqenjes së komuniteteve të cënueshme në Kosovë. Po organizojnë dhe kauzën humanitare bashka u shpëtë jetë, kështu që unë e veqë eftoj më ardhë kryesusën, kryetare në zaqerë, me na u bashku edhe me na të regu ma shumë për krejt këtë organizim që po e bojnë. Unë do shdo ardhë. Përso shtrakja, s'mon me... Përshëndetje. Përshëndetje. A je mirë? Apo do është? Se në mirë. Përshëndetje. Se në. E mu është në bashkë duke. Përshëndetje. Qështë je apo lodhësh? Mirë, faleminderit. Shumë mirë. Si ka luat sot? Mirë, shumë. Rrugës? A ju erë nëzët, a patë kolona? Mirë, ishte. Me nëzët e një pritë verën. E vërtit, e vërtit e kemi gjithë. Duhet të qëndrojmë pranë kërkesave tona. Që i kemi pasë, gjatë dimre. Dimë nësë ishte aqë i fort, por mirë është vera, është gjithmonë. Ma e mirë. E vërtit, e vërtit. Po shumë që gjatë verës edhe pjallit të ndryshme. Mirë shumë, na jemi gjithë dhe të live, kemi mësafer të ndryshëm. Unë ugzova shumë që kemi me bisedu me ty sot. Unë kom dëgju për organizatën e ju, po nuk kom pas rast dhe njëherë me bisedu me dikon nga ofër. Action for Health, përdu fillimisht munojlë të organizata juj, prej kur keni fillu edhe qysh për ju shkom puna? Sa veta jeni krejt bashkë organizatë? Ne jemi një ekip kështu modest, por i dyshëm, besoj, jemi themelu pak ma herët, por aktiviteteve tona ja kemi njësë pandër prepo, me në kështu në vitin 22, më thonë para tash po bëhën apo 2 vitit të të ljota, faktikisht eventi i radhës dhe të jetë eventi i tretë, kështu vitë mas viti, i pari ka qenë në vitin 2022, dhe ka qenë event të ndërgjësus, filantropik, dhe kanë marë pjesë shumë njerës. Atëherë, motoja e projektit ka qenë bashkohush për të jetë. Bashkohush për të jetë. Qëllimi është që sa ma tepër njerës të afrohen rrëth kauzës për të ndihmu grupet e ndeshme të populatës, e në këtë rast fëmijët e prekur nga kanceri. Ndështë pjesë ta ma e ndihme e... se zëllës familje që veç balafaqohet me këta, përdu me ditë kush bashkohet mas shumëti, kush kontribon mas shumëti në organizatë? Që të gjithë kanë shprej dëshirën të ndihmojnë në mënyrën e vetë. Këdo që takojmë afrohet për të ndihmojnë, se cili bashkë ndjenë kanë, njerëzit tonë në Kosovë, shqiptarët kanë shumë empati për grupet e ndjeshme të popullësisë, në veç anë ti kur jënë fëmit në pytje. Grupet e ndjeshme të popullësisë, a vinë të jo për ndim? A drejtohën direkt të jo për me orientu të pak të në ku me shku, që ka me bo? Sigurisht, me gjithë që mediat ju sotë shumë po kontribuonin atë drejtim të informimit edhe të promovimit të shëndetit si e drejt njëzore, por edhe ne në përmjet të konferencave të ndryshme, në përmjet të ligjëratave, aktiviteteve që i bëjmë në vazhdimësi, munduhemi që informatën të asjelim sa ma afer për realizimin e drejtave të tyre. Kur folëm, dhe me thonë për këtë aktivitetin e parë që e kemi pas në kuadër të mujit të ndërgjësimit për kancerin në fëmiri, i cili zgjatë prim një shtatori, e deri me 30 shtatorë me aktivitetet të ndryshme, ku një aktivitet kryesor është a i eventit, ndërgjësus filantropik, dhe me thonë, mandej... Ka do të ketë në event kështot për në? Në event do të ketë sigurisht një fjalim, si është zakon në se cilin në event, por është edhe një aktivitet kulturor, një kreativitet, do më thonë, i artistëve të mirë njohër. Në që fësë do një me ditë që është ma përpara për këtë eventin e radhës që është me 5 shtatorë në ditën e bamirësis, ditën e shëntërimit të nëndës Terez, do të performojnë Andi Duraku është pianist, atëre është krenare Gashi, cila puna në dhe pranë në profesionin e versi soprano në Berlin, në Minhenë në falë, dhe do të jetë edhe do njëta Cërmjane që është violoncelliste.
Ata janë të përgatit aktualisht një repertuar të veçantë, janë të punu kështu edhe vullnetarisht ditë mas dite për të qenë sa ma interesantë dhe sa ma i ofërt kështu me pjesë marsit. Përdu me ditë, bashko u shpëtërjetë, për më pëlqenë shumë emri sloganit, përdu me ditë sa janë tapëra bizniset me ndimu. A do me thonë pa tjetë me qenë i prekur në familjen tonë dhe me diçka ka që të randë, që me kuptu më ndi dhe dhimbjën e tjetërit, me kontributit tjetëre. Përdu me ditë, kush mas shumë ti është... Shëtë një njerëzit të tonë janë shumë të durushëm, me me një popull shumë i durushëm i cili nuk i shprej edhe aqë shumë emocionet. Unë vetë për veti para se vetë me u prekë nga kjo smundje, nuk kom ditë sa shumë e është e përhapur për shambu kancerit e gjinit. Po dhe tash që mirem drejt për drejt me këtë mbrojtjen e fëmive dhe dhe më thonë përkrahjen e familjive të tyre, shos se ka mjaft të prekur, por edhe këto aktivitete që ne po mëtojmë të zhvillojmë kanë ndërgjithsu shumë. Dhe më thonë, ka raste që po paraqiten në fillim me një diagnozë të hershme pak ma, pak të randë se sa, për shembull, se kur të kishin ardhë me vonesë. Dhe më thonë, ka ndërgjithsimi po ndodhë. Dhe më thonë, krejtu kampanja, projekte... Kampanjat të cilave po i ndihmoni ju shumë me vullnet, ju falimderoj shumë të gjitha medjave, kanë arritur, dhe më thonë, qëllimin e vetë të mirë dhe human për të vedisu dhe për të afru sa pa shumë njerëzve të kauzës. Eventet në të ardhmen, qështë i zgjedhni, qështë i përzgjedhni, ku keni me imbajt, a imbajnë të njëherë dhe jashtë në ndështëta Prishtinës, ose a keni mendu? E kemi mendu edhe këtë opcion, dhe më thonë, jemi në biseda për të imbajt edhe jashtë të vendit, ku është komuniteti ju në ma i marë, dhe më thonë, ma i përhapur. Ma i përhapur. Për ndryshë, unë pisho këtu kampanjat për fëmija, a keni shku ndë njëherë në spital, dhe diçka për një gjithu. E u kresisht shkojmë në spital, dhe kemi bashkëpunim. Qështë e eksperienca, apo fjasim pak në shtazin, dikush ta shikajnë dhe mundet me qenë, jo në spital, ose ka një rast të tilë. Tregoma pak kur i shatë, apë një, ose qka bojnë në shta i përmjerët, ose mja këtë përmeja u letësu, ose najherë, a ka një aktivitet për ata fëmi që jenë aty tërë ditën, gjithë ditën? Ka aktivitetet të në ditën, ka aktivitetet të shumë ta në kuadrë të festave të ndryshme, ka nga organizatat të ndryshme shëndetsore, humanitare e tjerë, por edhe nga vetë qytetarët, dhe më tonë bashkëpuntorët tonë edhe për krasit tonë, janë kryesisht bizneset. Por edhe institucionet që për shambull në rastin konkret eventi i radhës dhe të mbahët në këtë palatin e rinis, kurse hapsiren e kaliu Filharmonia e Kosovës për të dytën herë me radhë, edhe kjo kryesisht për shkak të kauzës që kemi vendosë në agendë. A keni dikojnë që eftoni me ftesë? A ju një gati ftesat që ndështë ta nëjë figur unifikuse me ardhë që me kapat influencën e vetë dhe... Po, vinë vetë, po ne qesim në Facebook, në media sociale, edhe vinë vetë, po e shohen edhe në televizion, nuk bojmë fort dalime në atë kuptimin, edhe misioni ju nështë, dhe më thonë, pa dalim, dhe më thonë, edhe në këtë rast ju afrojmë, kur kemi vizita, po, kur kemi vizita, për shambu ka qenë presidentja e Kosovës në vizite, dhe aty është një oftë, ka vizitu fëmi, ju ka ndadhuro ata, ka fojme shumë për ty në veqeve, dhe është ndalë me pa për qashtet e ndryshme, qka i mundon, qka i mundon personelin, cilat janë sfidat e tyne, ka dhonë premtime, të cilat besoj që krejt kam realizu, ato kanë qenë që Kosova tash 25 vjetë, dhe më thonë, pas lirimit, po pas një qërek shekulli një liri, pa ndihmën e të tjerëve, të thëmë të organizatave të huja, të siguroj edhe pajisjet, të gjitha pajisjet, aty në mënyrë që fëmijën të ardhmen mësë të kërkojnë ndihmë jashtë vendit, po të kenë ato pranë shtëpive të tyre, por edhe barnat të kenë, dhe me thonë, në vendin e vetë, në Kosovë të siel vetë, dhe me thonë, vetë shteti vetë. A këni ndërmallë në tash pe këtyn aktiviteteve të juja, në shta a keni mujt me u targetu në për qëto qështje,
me pas në farloj bashkëpunime edhe me na e organizuar. Ne kemi bashkëpunim, ne kemi bashkëpunim me zyrën për qeverisje të mirë, me qenë se një ndër aktivitetet tona është edhe promovimi i shëndetit si drejtë njerëzore. Në që shëndeti është komponent jetës edhe punës edhe si e tillë është përfshi edhe në kushtetutën e Kosovës, është drejtë kushtetuese. Prandaj edhe drejtë njerëzore dhe kemi një bashkëpunim shumë të mirë me zyrën për qeverisje të mirë pranë kryeministrisë dhe bashkë me ta kemi marrë, domethënë me këtë zyrë kemi marrë dy konferenca në të cilat kanë marrë pjesë edhe përfaqësuesit institucional edhe të kuvendit, komisionit për shëndetësi, ministrisë së shëndetësisë e tjerë dhe kanë marrë detyrat edhe obligimet e veta bashkë me neve për mi realizu, po edhe nëpërmjet punëtorive të ndryshme, nëpërmjet përkrahjes institucionale. Unë e po duam të pyet diçka përderisa në kuadër të fëmijëve që veçën të prekur nga këtë sëmundje, ju e di që ndoshta ju bjen me i taku edhe prindrit e tyre. Sigurisht. Sa është e vështirë, po duam të di pak gjendjen se çysh e pranojnë faktin ose çysh e akceptojnë realitetin e tyre të hidhën. Sa është e vështirë për prindrit këtë kjo situatë? Është e vështirë për të gjithë neve të mos flasim për prindrit edhe për familjen. Ju mundeni me marrë me mend, për shembull, sa herë shkojmë në vizita, ne i takojmë aty të dy prindët. Edhe kanë fëmijë të tjerë në shtëpi. Ne kemi pas rastin që për shembull që metet tash në parafytyrim të një fëmije të cilin e humbën, domethënë betejën me ai faktikisht u liru nga kjo sëmundje, por për shkak të imunitetit të dobët këto ditë ndroi jetë. Edhe prindi i tij, njëri prej prindëve, nëna ishte vazhdimisht aty, vazhdimisht e kom taku aty, kurse prindi tjetër çdo ditë ka ardhur në mëngjes dhe ka shkuar më rami në shtëpi. Aty ka pas edhe dy fëmijë tjerë. Po e merrni me mend, për shembull, ka pas rast kur shërimi ka zgjat edhe 5 vjet. Qëka do me thonë kjo për familjen, po... I mban një vullnet... I mban dëshira, vullneti, shpresa... Shpresa që ka për mirë. Për më ndihmu fëmijës vetë. Që shkullon nështa me parandalu se tek fëmijët nuk është që nështa shanjat e para, nuk është që prindve ju shkon mendja që mundet me qeni smundje e tilë nështa kur shfaqet. Qëka ju kështë e preferu në është aprende që me diagnostifiku ma herë të fëmijë? Po, unë nuk po flasën nga kanë vështrimi ekspertit, po, jo, po flasën nga ata që se dhe vetë kom qenë gazetarë dhe kom përcjellë shëndetësin 22 vite me politikë sociale, dhe po mendoj që disa shenja të kësaj janë për shembull fëmija është duket ma i lodhon, mandej tërhiqet, mundet me qenë pak ma i zverdhun, etjerë, etjerë. Prandaj, mandej radimi, në që fëse ka pas te për shumë radim, duhet me ndaj gati, me i bo këtu kontrolet sistematiket pakten, një herë në vjetë, unë këtu kisha preferu që në kuadrë të shkollës të organizohen këto vizita. Sepse, ka njëherë, jo ka njëherë, po gati gjithmonë fëmija i bindet ma shumë mësusit edhe arsimtarit, se sa në shtëpi. Po përdoj që dhe pak më këthu te Action for Health, organizata jote. Po du me dit, ti e përmendet që jeni ekipi vogël. Ekip modest, po modest. Mjafti me punë kemi shumë. Po që ajo, po du me tonë, apo arrini me organizu, so ashtë e fshirë me organizu këto evente nësi jeni grupi modest. Po, kemi shumë njerëz energjik rrëdhë veti, edhe shumë vullnetar kemi rrëdhë veti, njerëz bamirës të cilët me dëvërtet në fascinojnë me gatishmërin e tyre për të... Ne negociojmë ndo njëherë për pagesa, për shumë ndodhë që thëtë, insistojmë, adi ka njëherë dhe shumë herë ndodhë që shtu kretë gratis e afrojnë shërbimet dhe kam ngullim ndo njëherë dhe është ndo njëherë dhe kretë e kodë, për gjithmonë kemi pas raste kur shumë, kemi hasë në shumë mirë kuptime dhe shumë përkrahje. Dhe më thonë duhet vishë me ditë me e gjetë njerëzit ata ku do janë. Njerëzit të vullnet mirë janë gjithmonë afer nesh. Diaspora, sa është aktive në këto, se në paka shumë edhe të edit gjendin financiare në Kosovë. Ma ndekrejt ato shpresa ato, ama të mdoja janë gjithmonë ande nga përëndime.
sigurisht që ndihmojnë dhe mobilizohen, sidomos kur janë këto rastet emergjente, kur dikush duhet të trajtohet jashtë vendit. Ne do të mbajmë evente kulturore, filantropike edhe jashtë vendit dhe përvojat që po i shohim, për shambull, po është një përgjithësi mjaftë e mirë, një përgjigje mjaftë dedikume për kauzën. Apo pritet këtë shtator me urrit fonde? Po pritet me urrit fonde, me qenë se edhe është bëhë tradit shënimi i kësaj date, është bëhë tradicional, atëherë besoj e din të gjithë që të gjitha mjetet shkojnë në adres të fëmive, dhe donatorët ndryshe në ndihmojnë neve, për shambull, për të shekemi një aktivitet tjetër, dhe me thonë për shkollimin, fëmijët të cilët e kanë kalu këtë përvojën e hidhur të smundjes, dhe janë liru nga kjo, për të harruat, të hedhë prapa krave, i shkollojmë në shkatësit të ndryshme, digitali, shkolla digitali nga ka mundësu tre vetë të shkullohen në falas, më ndaj bashkë me IPCON si donator, donator tjetër është paraqitë, sa po i kemi të regu që është donator IPCO me pages, atëherë bënë vetë është shprejtë që po të njëjtën shumë do të afroj vetë, me po të njëjtën shumë do të financoj edhe shkullimin e po aqë fëmive tjerë, si edhe shkullat tjera për shambullë. Të cilat du t'i përmendim në emisionet tjera, kur t'i vendosin fëmijët atje. Samir, njerëz vullnet mirë, alëse kur t'bohen forcat bashkë dhe gjithë dhe atër bohet një punë e mirë. O ne juroj shumë fatë për punën e mirë që e bëni. Ju falimderit shumë, unë presë që ju bashkë të vini. Pa tjetë në akte dhe njerë gjërë edhe për publiku, nëse më nëshme të regu ku edhe kur edhe nësa ora. Po, falim dhe për pytjen, do të jetë me datën 5-7 orë, në ora 19, në Palatin e Rinjësit dhe Sporteve, në Prishtin, me datën 5-7 orë. Ka kosa durshme, po më pëlqenë që ka fillu fushata, më bu ka gjama herët që njerës mës me i kërkuj të lajme. Falim dhe ri shumë, ju përgëzaj që ishte të pare të cilët kështu publikisht nisëm bashkë këtë fushat, dëshirej shumë suksese në përvojimin e shëndekit. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Unë e hojnë apë për cilin musafirën tonë, për pak minuta. Që ishte një bisejt shumë mirë. Faleminderit shumë. Miru pafshim. Miru pafshim, unë pata dëshirë të bëjnë një fotografi dhe juve. Hajde, përpojmë një fërratë. Sa ju lejon në... dhe me thonë, koha. A ta pojmë kështu si selfie? Po. Hajde për pojmë një foto. Falimderit shumë, falimderit shumë. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Apo ndaj. Falimderit shumë. Falimderit shumë.